vollit Naftotari Kuqovës prekson dorën e vendit të dytë. Kategoria e dytë ku tashmë janë reavizuar pretendentët për në kategorinë e parë, prej tyre Naftotari dhe Vora luajnë sot në sfidë për titull. Eksperienca dhe tradita e Naftotarit apo etja e presidencës së Vorës do dalin fitues sot. Presim e të shohim emocionet bukura që besoj pas botrorit fitues nga të fituar nga Argentina. Sa do modeste, do meritojnë vëmendjen e publikut dhe ndjekjen e kësaj sfide në YouTube klubi futbollit Vora, ju amundson kameraman Lulzim Çeka dhe unë komentator Besnik Dunga. Dy skuadra paraqiten me këto formacione, Vora me Arber Jata me numër 19, Gjoni me numër 16, Karaj me numër 24, Reilale me numër 21, Stafe me numër 4, Gjemalej me numër 8, Sefa me numër 22, Jasemin Raboshta me numër 9, Miki Bashe me numër 14, Jurgen Vrapi me numër 10, Artur Magani me numër 11, trajner Artan Mergjyshi, i përgjigjet Naftotari me Ardian Gega me numër 10, Saimir Gega me numër 3 është kapiteni i skuadrës, Gjishti me numër 16, Kaja me numër 6, Kumanaku me numër 9, Kosti me numër 5, Shumeli me numër 12, Lireza me numër 17, Marini me numër 21, Pepa me numër 11 edhe Sevasi me numër 7, trajner Adretik Kanali. Dy skuadrat kanë zbritur pranë fushën e lojës. Kryesor Arbitër kryesor i takimit është Daniel Vrapi nga Tirana, ndihmësa ti Dorian Shkombi, Besmir Çunaku dhe i katërt Mikel Dyrmishi. Delegat i takimit është Gens Misha nga Tirana, ndërsa vëzhgues Agim Guçe nga Lushnja. Gjithçka është gati për të nisur takimin. Topin e parë do ta luajë ekipi i Naftotarit. Kontrollon gjithçka kryesori. Vora vendosën krahun e majt me panele me ngjyrë blu, ndërsa ekipi i Naftotarit dëbardh krahun e gjatë. Nis pra takimi këtu në Kuqovë. Me shpejtësi del për para ekipi Naftotarit në krahun e djathë sulmit. Është një livonja në kore, krahun e djathë. Këngullëto sekondat para ekipi i Naftotarit. Një top në hyrjet zonës, kontrolon me qëtësi, ka pun me panele me numër 14 Bashaj, e me të top i tani Vorës, dy luftim në mezin e fushës, topi pregur me dorë si pas kryesori takimit, një goditje të nimi për ekipin e Naftotarit. Është një kohë shumë e bukur për të luajtur futboll këtu në Kuqovë. Grumë futbolista është në hyrjet zonës, pra njësë mësullu skuadra e Naftotarit të Kuqovës. Dalin para gjithë shtatë lartët e Kuqovës, top në hyrjet zonës, pra është në largonë me kohë. Kapiteni një top të fort nga mesi i fushës, për sërira Boshta, me qëtësi, kërkon në shokë zbuluar, befasin, krahën e majtë, një top i gjabit, nuk është asë një futbolist i Vorës, gjithë si detyrot të këtej topin prapa Kaja të kë portieri i ti i dëmtuar një futbolist i Vorës në pret. Është një top që do rivjet në lojë pas kësaj ndërprerje nga portieri i skuadrës e Naftotarit. Është Shumeli, top i gjati i pësuejse në qësën fushën e Vorës. Është panela me numër 9, Kumanaku, Darkon Gjoni, me kohë vetën e me zi fushës në topi gjatë në krahun e djatë. Është një dy luftim i sulmuesit Vorës me delfitues mbrojtësi i krahut majt e kipit Naftotarit. Ishte një dy luftim me Vrapin. Dyherë ka tentuar në krahun e djathtë me topat gjatë në të minutët e para skuadre Vorës, fiton të Rivonia Ansore në këto momente si pas kryesorit takimit Daniel Vrapi i kolegjumit Tiranës. Një top që nuk kalon
për një moment për Raposhta është lejon për një moment avantajin e gjysëm fushën distancë të për gjysëm fushën e skuadrës e naftëtaj distancë të për qargët nis vrullëshëm kjo takim pra nga dyja skuadrat duke do jetë një ndeshje e fort është një godit e dënimi për skuadrën e Borës pra është minuta e 4 pra e pjesës par 0-0 naftëtari Vora akoma përdor një skemë do shta Vora në këto momente largon mbrojtja e naftëtarit si gjithë lojtarët e Vorës në pozicion jashtë loje të gjithë lojtarët e Vorës ishin në gjysëm fushën e naftëtarit duke Dvora ka ardhur me një synim qartë topi gjatë kramu në majtë në shtarë Ata një toka si në shtyllë të parë nuk vonon lojtari i naftëtarit të kështuar të rast shumë mirë në minutën e 5 të takimit të ekipin e naftëtarit që do të tjekon që do të jenë në familje më në vjetë Ardian Gega shtyllë të parë është familje më në vjetë ato në shtyllë në ty në dike të kalibruar në të jabel pra dy rastet njëra në këto minutat para për ekipin e naftëtarit një partitësi e mbrojtjes Vorës në këto momentet para disë si duke të jetë një një hapo nga tyra skuadrë të bëjnë një fitore jo i keq për të luajtur futbol është një rivonje e gjatë e lartë nga jata që lufton Raboshta dhe për një moment fitues por janë lojtarët e naftëtarit në topin në zëtërin të kërot të rejet pas ishin një top i gjatë nga Kaja pra është familja me nëmër 4 me topin në zëtërin jep një top në krahun e djathë pra ndryshon krahë sulmi ekipit të naftëtarit kontrollojnë lojtarët e Vorës dhe shketë ishte edhe një tërheqje nga lojtari ekipit naftëtar një shmesis me shpejtësi Vora del në njësumë gradual Gjemale Raboshta në kërin del të tërës lojtari ekipit naftëtar me kohë regon për një moment mbrojtja kontrollojnë lojtarët e Vorës me qëtësi këtën pas Karaj, Gjoni, kapiteni, është një Karaj. Karaj një top gjatë, kalon aji top i Maganit. Ishte një ndërhyrje e panelës me numër 10, Ardian Gega, në dëmë të vrabit, është një godit e dënimi, regjistrohet kjo në minutën e 8 njës tashmë këtu në stadiumin e qytetit Kuqovës është një goditje dënimi janë dy lojtarë të Vorës Vrapi, kanela me numër 10 Grumbull i matë futbolist është në hyrje të zonës dhe Gjemalaj është Vrapi një top lartë grushton për një moment portieri janë zjerin jashtë e largojnë rëzikun është Sevasi, kjo një top gjatë, tre mbrojtësat Vorës. Largon Vrapi. Është Magani, e umbet për një moment Magani. Kthen një top prapa, duke rrezikuar. Lojtari i Vorës. Është një goditje të mirë. Tërhyrje në poshtave taktike për të mos lejuar. Qo e të kusha dite? Për të mos lejuar të zihen dhe pasin.
Shqipërisë janë Thana me numër 8, Luja e Gatë me numër 20, Nikola me numër 7, Shani me numër 5, Jadë me numër 19, Hidi me numër 1 dhe Qabafti me numër 77. Është një kodikë të njëmi, popi nuk është akoma rivën lorë. Topi Gjati, futbolistit naftëtarit. Hajde fora, forte po. Disa sinë gjenë aksionin, këta i vorës, për topë në sotarit në vorës. Është Karaj. Basha i hapë krahën, e maj del për para vora, është një kundër sulmi. Ndron krah sulmi, është një top i cili nuk kalon. Dhe Shmangbuku, 1-0 në minutën e 11 të takimit, përfiton nga një gabim i mbrojtjes naftëtarit, kthen një top me kohë për portierin. Ten një top me kohë, pra është minuta 11. Autori golit nuk e dallojmë akoma. I vëmendshëm duket është Magani. Magani i vëmendshëm. Pra 1-0 këtu në stadiumin e qytetit Puçovës, pra Vora ka shënuar, është Magani, po konfirmoj Magani autori golit, minutën e 11, zbrit Vora 1-0. Vjen aksioni Magani. Është një rivonje e qatë e topit. Është Vrapi. Karaj në gjysmë fushën e ekipit naftëtarit, është kapiteni i skuadrës naftëtarit që gabon këto momente. Ndërhyrje e një lojtari të naftëtarit gjithsesi shkakton faul për Vorën, por dëmtohet vetë, siç duket ka është dëmtuar në ndërhyrje lojtari i skuadrës naftëtarit. Ekipi i naftëtarit ka këto lojtarë në rezervë. Është Bani me numër 5, Rash Bani me numër 15, Cerigu me numër 19, Çani me numër 20, Gjolika me numër 14, Koroveshi me numër 8, Lukas Brazilian me numër 13, Redier me numër 2 dhe Xhaferi me numër 4. Është një top në hyrje të zonës. Endet aty kundër futbollistësh largojnë lojtarët e naftëtarit. Janë ata me topin në zotrim, është panele me numër 9, shpang një futbolist Vorës, ka shqetësime dhe të Maganit, e fitojnë topin, është një goditje dënimi, ka këto një verë në të momente. Në që ishte një ndërhyrje ndaj panelës në numër 10 të Vorës, Vrapi, është ai në top të bukur, me qetësi, saktësi, portieri ekipit të naftëtarit Shumeli, një top tokazi, nisë një sulm graduali naftëtarit, kujtoj më dheq Vora deri në këto momente, kur kemi arritur minutën e 15, naftëtari 0, Vora 1, mbetet në qysën fushën e naftëtari, topi, Vrapi, bravo! Një futbolist bëjnë presim lojtarët e ekipit të naftëtarit, janë ata me topin zotrim. Shtekega që hapi një top në krahun e djathë
Ka shkret futbollisti po shpetën me topin zotrin lojtarit e kitit naftatan, një top i bukur në hyrje të zonës, është Stafa. Rejon Stafa largoj për një moment vrapi nuk pason si që duhet betet për pare këtë një naftatarit Stafa në topi gjatë për apostën me gjokës për vrapin kuj për për por nuk gjenë shokun e ti skuadrës nisë në sulmi naftatarit është një meshje një afe bukur për në qytetin e Gega. Posti, një pozicion një jashtë i familjes me numër 19 për ekipin e naftotarit ishte Pepa. Një pozicion jashtë loje e ndimësi për Daniel Vrapit ishte Besnir Çanaku, ndimësi Tipra i dytë. Karaj me shpeci për Gjemalej, por jonë Gjemalej, një hapë për kapitenin Gjoni, a i përrej Lallën, Bashaj kërkon del jashtë me gjithë topin, Bashaj nuk arrin të mbaj topin loj, i dhurojnë të rigonjansore ekipit naftotarit, raposhta këthe një tok pas, Gjoni ky për Arthur Jatën, portierin e Borës, kërkon një top gjatë, është Bashaj, top i sakt, i portierit Borës, ndërhyn nga pas. Është një përgjitje dënimi autori saj Sefa këtë një top pas është Vora të momente që del për para është Karaj, kërkon Bashajn ky i dhuron një rivën janësore i detyruar vjerë topin jashtë. Nuk ka asë një shok në të sektor, për ishte një topi gjatë, ndoshta një mendim jo i mirë i Karaj, gjithë të cilë i gonjansore në gjusëm fushën, ka unë e majtë sulmi të ekipit të... është një i gonjansore për naftëtarin, pra është Stafa. Autori sa i rironje një top për vrapim ku kërkon Bashaj nuk e gjen gjithsesi topin nga mezin e fushës kontrollohet nga lojtarët e Vorës me në vesh mirë ndërmi tyre është Magani largon mirë mbrojtësi ekipit naftëtarit në të momente nisë një kundër sulmi tyre. Shmang mirë lojtarin e naftëtarit për një moment ishte është një ndeshje bukur është një ndeshje ku luet në mezin e fushës dy skuadrat mbrohen mirë i vetë një rast që u pareqit për Vorën pas ati gabimit e që nëmbrojësit ekipit naftëtarit e shfrytëzon mirë Artur Magani që në ndër golin e parë pra Magani në minutën e 11 a i gol vendos dhe në këto momente rezultatin është vrapit top tokazi për Gjemalej ky mirë për sëri për vrapin një top bukur në hyrjet zonës është largon është një largim i lojtarëve të naftëtarit kërkojnë daljen për para qytojnë të goditit të një ishë një ndërmjure e par rekon si mas profesorit ndaj pepës faneles me nëmë 11 është një topi gjatë deleve për tjeri si gëmoqë Arbër Jata duar të rokitë të rinda pozëria e duar që të njëshme në këtë stadium pra ka edhe në bështetës forës që kanë ardhë ku të ndjekin skuadrën e tyre është mangukur në këto momente lojtari Vorës fiton të goditje dënimi ndaj raboshtës ka shumë dërhyrje të pa regull të gjithësësi kjo tregon edhe atë
nervosismi në cilin dy skuandrat e kanë pritur këtë sfidë. Kujtojmë klasifikimi i kategorisë dytë, grupi A ku merë pjesë edhe Vora me Naftotarin, është Sopoti 16 pikë në vend parë, Vora 14 së bashku me Veleçiku ndajnë me golavarazh. Naftotari, pra që Vora luan sot, është me 13 pikë, Valbona 12, Shënkolli 11. Këto janë skuadrat që janë realizuar pra si pretendent për në fitues dhe pretendent për kategorinë e parë. Vazhdon Iliria 8, Bulqiza 6, Murlani 3, Ada 1 dhe Gramshi mbyll me 0 pikë. Është një goditje dënimi Gjoni e dërgon hyrje të zonës në kraun e Majt Sulmit, kontrollon lojtari Vorës. Shmang Bukur për një moment fiton këtë goditje këndi e para për Vorën. Parazohen me goditje këndi, një naftëtari, një Vora, ajo e golave Vora një naftëtari 0, kujtojmë autori golit Artur Magani në minutën e 11. Këshillon lojtarët e dyja skuadrave brenda zonës, kryesori i takimit Daniel Vrapi. Është një kohë e bukur këtu në Kuçovë, pra gjithsesi terreni është pak i rrëshkitshëm nga shirat e disa ditëve më parë. Por gjithsesi luhet mirë futboll. Kujtojmë Naftotari është një ekip me tradita në futbollin shqiptar. Skuadër që para viteve 90 ka milituar dhe në kategoritë parë, pra. Është një goditje këndi që kryhet, top tokazi nuk kalon. Është përsëri një top i gjatë, grushton portieri Shumeli. Një top gjatë, del për para për një moment Naftotari. Largojnë lojtarët e Vorës, një largim pa adrese, fitojnë ata të Vorës në krahun e Majt, kërkon në i shok skuadrës, vazhdon, fitojnë të rivonja ansore, fitojnë kemi arritur në minutën e 23, si pa menduar, kalojnë plot 25 minuta, më shumë se gjysma i pjesës pa, një ndeshje e bukur. Ta mullë heqë Vora 1-0, goli Maganit minutën e 11, një rivënje e cila vihet në loj, tre futbolistë naftëtarit rrethojnë në raboshtën, është Magani, Paka, Ti, goditje dënimi, dalin për para me shpeci lojtarët e ekipit naftëtarit, nuk pajtojnë me këte rezultat, është kapiteni Gega, Sajmir Gega, i dhuron të top lojtarit është një goditje dëmimi për skuadrën e Vorës. Mbetet për para Vora në këto momente. Përsëri është një skem e lojtarëve të Vorës, Vrapi. Një top toka se nuk kalon mbyllje të zonës, largon mbrojtja. Përsëri ai me kokë nuk arrin, nuk është i vëmendshëm. Stafa nuk e kupton të mbulje të Jurgen Vrapit, nga më të mirët në fush deri në këto momente. Nisë me shpejtësi në top gjatë, për një moment Stafa i duron të rivënje ansore në kërën e Majt Sulmi të ekipit naftëtarit, jargon Karaj për të mos rezikuar. Është rivënje që të vjet doj nga Kajo, përsëri me kohë Gjemande i Falira me një vejtë. Përsëri disa metra më përpara Me dora, o, Pitro, të qifësha motë në pjeve. Të qifësha rotë në pjeve. Me dorë, së pas kërësorë të kjimë. Gjena amë që banë ndje e futë arbitra, të qifësha motë atë në pjeve. Vendoso Sefa, Gjorn, bravo Shpine! Është minuta 26. Për skuadrën e ekipit naftëtarit. Është
Ardian Gega, Panelia Minimor 3, e top Julian Sonos, Sargon Broglia. Borsolini, top Jab, Saimir Gega, Panelia Minimor 3. Poi ora del suo Men vesh një mbrojtë të ekipit Vorës, fitojnë të godit e dënimi, pra falë në pozicioni jashtë loje, dhije në rjetën e pozicionit jashtë loje lojtarë të ekipit naftëtarit, vazhdo në të heqë Vora, minuta 27 pjesës parë, naftëtari 0 Vora 1, topi gjati jatës, një gjysëm fushën në naftëtarit, Raboshta me kokë, Dela i fitu e zvrapi, e ulbukur, kërkon qmangë, por nuk arinë, Panele me numër 6 mbrojtësin e krahut majtë ekipit naftëtarit Kaja. Livoni që do kryet nga Stafa. Është Erjon Stafa për sëria i me topin zotrin. Shmang një futbolist ekipit naftëtarit. Pason gabim që sësi e rimer topin. Mbetet për para vrapi kërkon portën. Godet me të jashmen. Godet një top. Jala! Me të majtën, por nuk ishte mënyra e duhur. Rivënja e topit në rojt do kryet nga portieri e ekipit naftëtarit Shumeli. Është përsëri Raboshta fitues. Një top i qatë. Vazhdon të mbetet në rojt. Është Karaj. Skuadrën e Vorës. Pra në klamurit komit. Në Stafa. Në shketë shkartonë, godinë të rrinë në Stafa, si pas kërësore. Ashtë një godinë të rrinë një kanë flamurit kondit, për sëri Gega, Ardian Gega, autorit kërë goditjeve. Ashtë një grumbull i madhë futbolist është në brënda zonës. Kemi arritur në minutën në 29 tashmë të pjesës parë. Topi gjatë, drejt për drejt in port. Gjurështonë portieri. Largonë mbrojtja. Është një kundër sub Divorës në të momentë. Është vrapi, pason bukur, për jalën. Ky një është hyrje zonës, bashaj, betët për para Vora, nuk e merë si gjuhet. Për sëri është Panele me numër 21, është Nëzitona i, është Lala, është një aksion i bukur i Vorës. Nuk vënojnë lojtarët ekipit naftëtarit, pra ku kemi arritur minutën e 30 e pjesës parë. Është kundër sunë pra ekipit naftëtarit. Ty lojtarët Vorës e rrëthojnë të dyrot këthejet pas. E fiton të dy luftim, lojtari është Magani, hap bukur për vrapin, po pi gjatë, ka presionin e vrapit, është Raboshta, fut bukur në brënda zonës, është Bashaj, del bashkë me topin, jashtë kërkon në një shok ndim, është Lala, për Sefën, Panele me numër 22, nuk është vënë shumë duke dhe në të momente. Stafa, top tokazi, vrapi nga më të mirët në fush vrapi, pason bukur për Stafën, nuk arrin të akrosoj, është të goditja këndit, duar të rëkitit në mbështetësit e Vorës, pra nishën të stadium, pra ekipi i naftëtarit i Kuqovës i zhvillon ndeshjet në stadiumin Bashkim Sulejmani, është vrapi që do të kryej këtë. Goditje. Kondi vendos mirë topin. Kërkon t'i japi pak frymë dhe shokëve të skuadrës. Është një top i lartë, i shtyllë dytë. Largon
7 larti i naftëtarit e fiton këtë dy luftim. Bashaj me kokë fut përsëri, largojnë lojtar përsëri Bashaj, mbetet. Është ai nuk arrin të kaloj topi i Bashaj. Topi për lojtarët e Vorës, është vrapi nga më të mirët në fushën, kthen një top pas për Xhemalin. Mendohet, nuk arrin Xhemale, gjithsesi shkakton faul Xhemale. Rëshket pra, me gjithse ishte një pozicion shumë të mirë Xhemale. Është e 32 pra minut, një topa drejt një rrugullon, është Kaja. Kërkon falje shokve të skuadrës. Pra, nuk pajtohen me këte rezultat lojtarët e skuadrës në aftëtarë, në nëzitimi edhe këpën. Është një rivënja ansore që do kryet nga Elion Staff, apo një nëmër 4, në Raboshtën. Raboshtën, që në topin zotrim, vënë në Raboshtën, e unë bet topin. Është Gega, kapiteni, krahun dhe tjatë, Sajmir Gega dhe kërë gërbon, Gjoni, në topin zotrim. Rezikon Gjoni, në top i gjatë i jatës, ka pun me Bashajn, shkarton faul në sul. Pra, jemi në 33 të pjesës parë, Vora 1, naftëtari 0. Ka pun me 2 futbolist, lojtari naftëtari, nisë një top. Bravo, Pqo! Ale, e! Merë hapin për një moment, Karaj. Ashtë të një njështë duve, lojtari naftëtari, ka pun me Bashajn ty. Indërhy, beten me topin zotrim lojtarët e naftëtarit, ishte Vireza, këthen pas për Gegën, Ardian Gegën, në betë topin, nuk pason si shduhet, duket është një teren i rëshkitëshëm. Vazhdon tjetë në pozicion të regu të lojtari i naftëtarit, pasimet bukra tokazi, nuk kalon rivën jansore. Jepko skuadrës të vendoset mirë, është ndeshje shumë e bukur këtu në Kuqovë, pra rivënia anësore që nuk është kryer akoma. Ishte Bashaj që largoi. Rejmanaj këthen topin pas, kërkon të arsyetoj, kapiteni Gega. Kaja mbrojtë që krahut majtë, këtë këthen pas. Për që nëmbrojtësin e ti fanele me numër 16, është Gjishti, ka presingun e Raboshtës. Gjithse si mbetën në kontrolin e topit, skuadra e naftëtarit. Kërkoj një suni gradual, topi qafë. Nuk me jetë vesht me suni muasit e ti. Orë në këmë kuti njërë, orë në këmë kuti njërë, kërë në këmë kuti njërë, kërë në këmë kuti njërë, kërë nisim dy gol aparë. Pra, është minuta 36 e takimit. Një top i... është vazhdon tjetë me topin në duar, për tjeri vorët nuk e ka rivon në dojë. Kërkon një top gjatë, në gjusën të fushën e skuadrës në aftëtajt nuk kalon. Gjithse si është Raboshta, Xhemala i dëmtuar pak sekonda më parë, Stafa, top tokazi, vrapi, Xhemala, Stafa, pasimet bukurat, tokazi, top në zonë, largon për një moment mbrojtja, e marin lojtarët e naftëtarit, është Savasi. Janë ata me topin zotrim, krahun e tjath, presingi lojtarëve të Vorës, fitojnë të rivën janë soren, krahun e tjath sulmit, kërkojnë të mos vënojnë. Kemi arritur minutën e 37 të pjesës parë, 0 naftëtari një Vora, Magani del Huq, gjithësësi dërgonë këtë top drejt për shdrejt, në fundore, nisë me shpejtësi, portieri Shumeli,
kanë të pressingun e lojtarëve të borës. Qedra që çan kjeri se toka është nga shponga që gabojnë të dyja skuadrat, mbetet përpara vora, rrëmbejnë këtë top, është Rabosta, Rabosta kërkon e shmang bukur në hyrje të zonës Rabosta dhe një të dytë vonon, kalon, nuk kalon topi. Nuk kalon ky topi Raboshtës, bën gjithçka mirë përveç pasimit të fundit. Rabosta pasojnë bukur pas lojtarët e ekipit në fetarët. Është vrapi. Vrapi, shmang një, edhe një të dytë, kërkon shmang dhe një tretë, nuk arrin. Kërkon një gëvit e dënimi, nuk është ashtu si pas kërësori. Jem bja shumë! Kërkan, kontrolon, panela e një shtarë, një skuadës, Savasi, në kapën e majtë, në kapën me Karajnë, si musë ekipit të në fetarët. Aty! Luftimi kujtë, të rogë, një hetë pasë për këndë në shokë. Droje, droje, droje! Në nërësit i gjishti, ty për kapitenin të gjishti. Droje, droje, o gjashtë në djeqë. Ka presingun e Magani të të shketë. Êshtë Magani, kalon bukur topi. Êshtë një topi gjatë. Bashton lojen. Êshtë shumë ili. Top i gjatë i lojtarit skuadrës naftëtarit mbetet, ka punë me Bashajnë, është fanela me numër 10, Gega, Rabosta vazhdon të jetë i dëmtuar. Gjemale i largon buku, kërkon dalin kumërsun vora, nuk kalon ky top i Sethës. Nisë një sulmi naftëtarët, ka presingun e Sefës, nuk ka loja i topra për Raboshtën në gardin e mbrojtësve të skuadrës e naftëtarët, top i gjatë tokazi. Dalin për para lojtarët e naftëtarët, i vëmonë shën Bill Gjoni, apsirën në krahun e majtë mbrojtjes të ti. Është në livronje ansore në krahun e djathë sulmit ekipit naftëtarit, këthen pas për kapitenin Gega. Ky një top gjatë në krahun tjetër, vrapi, largon. Është një dy luftim me Maganin. Të dyrot për pas për tjerin e ti Shumeli, një top në rrethin e mezit fushës. Rabosta shmang për një moment edhe një të dytë. Hap në krahun e ma, është vrapi, goditje dënimi. Është një goditje dënimi distance largët me portën e mbrojtur nga portieri Shumeli. Pra kemi arritur minutën e 41 nis tashmëtu në stadiumin Bashkim Sulejmani të qytetit Kuçovës. Kërkon të respektohet distanca kryesori Daniel Vrapi. Dy lojtarë si gjithmonë dvorës marrin vrull për goditur këtë Vrapi dhe Gjemala i pran topit. Duke do jetë një skem kjo e lojtarëve dvorës, Vrapi dhe Gjemala i. Është Vrapi top shumë i gabuar i Vrapit. Është një top që do rivjet në lojë nga portieri Shumeli. Raposhta shmang një futbolist fanele me numër 16, një top i gabuar. Është top që ka përfunduar në akoma nuk është vendoj. Top në krahun e djathë është Kaja. Kërkon në i shok zvulluar, një top i gjatë i ti. Gjemi në shok. O, pëllë shirë, po më tregon karin tje. Më tregon karin tje. Ka i të kartë të masë tje tje. E, po të jeshtë tje. Vete të para për një moment është Stefa, Vrapi, Rabosta, Rabosta, Vrapi, top tokazi për... është një pozicion një ashloje i Maganit.
kishte depërtuar më thellësit mbrojtjes. Sulmuesi i Borës është në top që do vijet në loj. Nga fanela në numër 6, top i gjatë në gjusën të fushën e Borës. Dy lojtarë të naftotarit. Është goditë dënimit, top i prekur me dorë si pas kërësorit takimit. Është stafa. Është 23-ta, duhet pjesës parë pra. Tokazi për nga poshtën, nga poshta, e humbet topi nga poshta, është qatë gegës kontrolon, një kanari, topi në zotrim. Nuk gjenë në i shok zbuluar, gjithësësi detyrohet ta largoj, e humbet është kaja për sëri, top tokazi në smisun në krahën e majtë, është një dhe e në zire apo se kje? E në shtori sa në dëshmire dhe i pasi të bluar pak më parë, ka në në verë. Është mirë dhe 24 pra i pjesës parë, një për i që të një Gjega, panele me një mërbjet arë të janë Gjega, një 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 top i qatë hyrjet saj përcenjë 7 lakët të skuadrave betër për para njësësi del dhe kontrolon me qëtësi jata për dalje në shokëve për para edhe fitojmë dhe këto sekonda të minutës sekundit pra njës tashmën e 25 ta këtë nga qovë vora 1 naftotari 0 ka shqecime dhe 2 futbolizme naftëtarit, një topi gjatë, raboshta me gjoks për Sefën, shmang një futbolist Sefa, fiton të goditje dënimin, krahun e majtë sulmit vorës në gjusën fushën e naftëtarit, qohet shpejt Sefa. Êshtë aji, nis një top këthen pas për Gjoni, Gjoni për Karaj, Karaj një top krejt pa adresa, asnjë shok i skuadrës nuk ndodhej në atë sektor të fushës, një top i gjatë, kalon në një moment. Disa si kontrollojnë lojtarët e naftëtarit, mbeten ata përpara në këtë minutë fundit. Është fanele me numër 7, nuk kalon, Rej Lala largon për një moment, Basha i ka këngull, që se si rivon një atësore. Era një minutë është bërë në lojare. Pra kemi hyrë në minutën shtes, në këto momente mbetët për para skuadra i naftëtarit, largon me kokë, është Bashaj me topin zotrin Bashaj, Magani pranë ti, nuk Bashaj e prek për herë të fundit, duke dhe nga tereni nuk lejojnë kryen, ndojen, është pengues për të dy skuadrat, gjithsesi një rivonja nësore për ekipin e naftëtarit. Goditje dënimi, po mbalon minuta e parë shtes, goditje dënimi për skuadrën e Borës në gjysëm fushën e saj në krahun e majtë Gjoni. Pra e mbyllë në sulm Vora këtë minutë shtes, një top hyrje të zonës, pason bukur për Bashajn Magani, është ai me topin zotrim Magani. Top toka si pas për Rej Lalen, ky për Gjonin, akoma më pas, kërkojnë të arsuetojnë të lojtarët e Borës, nuk ju e lejon tereni. Qësëse si është Bashaj, ka përfunduar dhe kjo minutë shtes, pra mbyllet pjesa e parë, mbyllet pra kjo pjesa e parë, me rezultate 1-0 për Borën në gol në Maganit minutën e 11. Një pushimi i shkurtër për gjithë që jemi në pjesën e dytë. Do të jetë gati të filloj pjesa e dytë e takimit naftëtari Vora këtu në stadiumin Bashkim Sulejmani të Kuqovës. Pjesa e parë e mbyllur në rezultatin
0-1 për skuadrën e Borës me gol shënuar në minutën e 19 nga Artur Magani. Duket dy skuadrat e nisin me ato lojtarë të pjesës parë. Vora me Japën, Gjonin, Karaj, Lala, Stafa, Gjemala, Isefa, Raboshta, Basha, Ibrati, Magani. Ndërsa skuadra e naftotarit, dy Gega, fanile me numër 10 dhe 3 Sajmir dhe Ardian, Gjishti, Kaja, Kumenaku, Kosti, Shumeli, Liveza, Marini, Pepa, Sevasi, Mis pra kjo pjesë e dy top i luajtur nga lojtarët e Borës, fanelat në gjyrë blu vendosin kranin gjatë të kranin, ndërsa ekipi naftëtarit me fanela në gjyrë të bardhë mbathje blu në kranin e majtë e kranin. Topi në mezin e fushës është një rivënje topit në lojë që do kryet nga lojtarët e Borës. Pra jemi në minutën e 46 të takimit, rivënja ansore që do kryet nga Stafa, tërkon të kryet rivënja të topi do li jashtë presori i takimit. Kujtojmë është Daniel Vrapi nga Tirana, me ndimë sa tipo nga Tirana, Dorian Shkombi, Besmir. Qunaku është Raposhta, ja këthen topin Raposhtës, është në pozicion një ashloje, një goli pavlefshëm, është ngritur lartë flamuri. Pra, një sulmi shpejti Borës ka përfunduar në pozicion një ashloje. Top që do li vijet në lojë për naftotarin nga kapiteni Sajmir Gega me numër 3. Janë lojtarët e Borës, largojnë për një moment. Ishte Gjemalej, betet për para skuadra i naftëtarit. Është një top në krahun e majtë mbrojtjes Vorës, Gjoni. Gjoni. Vonon Gjoni. Është një rivënje fundore që do kryhet nga portieri Arber Jata me numër 19. Një pakujdesi e Gjonit, për pak sa nuk rezikoj. Top i gjatë i mezin e fushës i rrethuar nga dy futbolist Raboshta. Gjoni mbyllin për momente, nuk largon si duhet. Del huq për një moment Gjemalej. Ishte Vrapi për Raboshtën, ky për Karaj. Top i gjatë, largon mbrojtja. Një goditje dënimi, shkakton faul në sulm Raboshta. Rivoni është një goditje dënimi për ekipin e naftëtarit. Kujtojmë jemi në minutën tashmë e 47 e takimit. Është naftëtari që këmgull në të momente. Në sulm krahun e majtë, pasim tokazi, thyhet për një moment sulmi i tyre. Lojtarët e Borës me topin zotrim është Sefa, Stafa. Ishte Magani e rimer topin në krahun e pjasumit. Magani në hyrjet zonës është një goditje bukur. Top tokazi shtyllë, betet shtyllë, është në zonë, topi prekur me dorë. Ndoshta ishte është Stafas, Vrapi, Raboshta, sulmi bukur i Vorës, Gjemalej, asnjë futbollist i Borës, po të përndon drejtë për drejtë në Livoni, ishte një shtyllë pa e goditur në Livoni. 29 të takimit. Vora rezikon të shënoj golin e dytë, duhet pa tjetër të këmgullin për të qenë më të sigur. Një gol nuk mjafton, këmgull Basha, jo mbet topin, Raboshta e rifiton për një moment. Është Raboshta, një top për Maganin, vazhdo në betet lojnë si në krahun e majt. Ka prun në Stafën, është panele me numër 10, Gega, në krahun e majt, ky sulmi skuadrës e naftëtarit. Shmang për një moment Gjemala në hyrjet zonës, një top i vartë,
pret me qetësi në këtë moment portieri Arbëriata toka si nis për Bashajn. Nis një sulmi, kthehet Bashaj, kërkon bëj një sulm gradual, është Sefa hap në krahun e majt, kontrollon me qetësi, duhet jetë vrapi me këtë majt të ëmbël të tij. Nis një sulmi bukur në këtë moment, është Magani. Magani kërkon një shot zbuluar, kombinon Tokazi, e shmang për një moment Stafa këmbull, dhe një top pas për Maganin, për Sohiku, fut një top Tokazi, nuk është Raposhta, nuk kalon një top për Vrapin, duke t'ishtë aji autoria se goditje Karaj, shkarton të goditje dënimi, nuk ishte një mënyrë tjetër për të ndaluar Stafën. Ishte një aksion i bukur, këmbullje në krahën e djathtë Stafa Magani. Ishte kopje një aksioni të një minute më parë, kur ekipi Vorës goditi shtyllën, në rast shumë i mirë. Kujtojmë goli i Vorës dhe i vetmi i takimit shënuar minutën në 11, ishte një mosmarrëveshje ndërmjet qendrëmbrojtësit të ekipit naftëtarit dhe portierit. I pafajshëm të moment, edhe Magani përfiton me zgjuarësi duke goditur me lehtësi dhe dërguar Vorën avantazh. Sulmi bukur, top i gjatë në krahun e djathtë, arrin të fusi këtë top dhe fitoi këtë goditje tondi. E para në pjesën e dytë. E treta për Vorën në këtë takim është një goditje këndi në kaune gjatë sulmi, rungull si zakonisht i madhë brënda zonës naftëtarit. Vrapi një top në hyrje, është rri, a i kërkon një top më gjatë, del deportieri, kushton me qëtësi për një moment betër për pare, largon me mundim skuadra e naftëtarit, është Lala. Godet një lojtar të naftëtarit, nuk arrin të kaloj topi, këthen pas për portierin e ti, kërkon të arsyetoj në të momente skuadra e Vorës. Është një top goditet si shduhet, rëshket portieri i Vorës. Është një përplasje dy rëshkasin tani, dyja lojtarët e dyja skuadrave, nis një kundër sulmi Vorës, është Rej Lala, top Tokazi nuk kalon, i vëmendshëm lojtari i naftëtarit, nis një sulmi tyre, arsyetojnë, kthehet pas fanelën me një organizatori i skuadrës Gega, goditje dënimi. Nis një top me shpejtësi, është Bashaj, shmang dy futbolist, kërkon shmang dhe një tretë, rotullohet, shmang dhe një herë një futbolist naftëtarit e tepron Sefa me elegancë për Lalën, në sulmi bukur i Vorës. Gjithsesi kërkohet, duhet kërkohet me këmbgulje dhe një gol qetësisë që quhet. Një top i Sefës, hapë në krahun e djathtë, nuk kalon ky top i tij, me gjoks, me elegancë, ja merr për një moment. Gjemalaj, këmbull, Raboshta nuk arrin ta kontrolloj topin, është Stafa, një top në pelsi, Gjoni, këthen pas për në siguri për portierin e ti, Jatën, që mund ta kontrolloj me duar. Gjithsesi është një teren i cilit gënjen, rëshkasin shumë lojtarët e dy skuadrave, duket sikur mundesh, por ka momente që janë krijuar dhe rrezik për skuadrën e tyre. Shkakton goditje dënimi, ndërhyrje e gabuar në moment e autorit golit vetëm i takimi, është Magani, goditje dënimi që do kryhet nga autori i gjithë këtyre goditjeve për skuadrën e naftëtarit, Ardian Gega, i vetëm, para ti Bashaj, gjithë lojtarët e Vorës në hyrje të zonës. Kujtojmë, kemi arritur në minutën e 55 të takimit, top i gjatë, largon, jo, ishte një lojtari naftëtarit që goditi me kokë, është edhe një pozicion jashtë loje, si pas kryesorit të takimit,
ndimuar në krahun e djathtë nga Dorian Shkëmbi. Është Jata, i cili do rritë topin loj. Kujtojmë dojtarët të rezervë për skuadrën e Vorës janë Sejdi Thana me numër 18, Gjoj Plaku me numër 20, Klajdi Nikola me numër 7, Keslin Shani me numër 5, Skënder Qadë me numër 19, Isti Hidi me numër 1 dhe Kaplan Gjabati me numër 77. Është një sumë krahun e djathtë i Vorës, është Raboshta, Top Tokazi, kërkon një shot të ti, Arin Tashmangi për një moment, nuk ja del për e vytë, fiton të përkët. Kje, vjen një akcion, hani e jebe. Distancë relativisht e largët. Skuadre e Vorës ishte Kanila me numër 14, Miki Bashaj. Kujtojmë i vetëmi rast i pastër deri në këtë moment ishte ai i minutës së 27, pra dytës së pjesës së dytë, ku ekipi i Vorës goditi shtyllën, nuk u dit mira, ishte edhe një kushtim i portierit të naftatarit Shumeli. Gjithsesi topi kthehet pas dhe nga shtylla dhe largojnë rrezikun, pra në ato moment lojtarët e naftatarit. Është një goditje të njëjtë distancë, pra tham relativisht e largët. Është Raposhta me përsipër të goditje nga një distancë e largët. Katër lojtarë përbëjnë murin e për naftatarin. Është minuta 57 e takimit. Është Raboshta, pra autori kësaj goditje. Goditje bukur dhe ka shënuar! Ka shënuar 2-0 Raboshta, autori i golit të mrekullueshëm. Një kantar. Raboshta qafohet edhe me trajnerin e tij Artur Magani, shlirohen të momente nga emocionet e rezultatit, po emocionohemi shumë me këtë gol mjaft bukur të Raboshtës. Pra Vora 2 këtu në Kuqovë, naftëtari 0. Pra është minuta e 58, një gol manual, pra në themi, nga të të rralët, që shënohen i distancë stil edhe i dhuron pra lojtari i Vorës, Jasemin Raboshta. Është një sulm me kraun e djatë të në hyrje të zonës, larkon mbrojtja. Është sulmuesi Magani, me kontrolon me gjoks. Bravo, kje ka dhe një! Ata kontrolloj topin, fiton të goditje të mimin, në të dyfti me kapitenin Gega, Sajmir Gega. Era ajtë ndoroj e tjera, gjatë bje i dikuj. Pra 2-0 këtu në stadiumin e Kuqovës, Vora 2, naftëtari 0, heshtë. Tifozeria e naftëtarit, gëzohet ajo e Vorës. Vazhdojnë të kontrollojnë me elegancë lojtarët e Vorës. Është kapiteni Gjoni, ishte vrapi, shmang një futbolliste të pronë Gjoni, rezikon, pa nevojshme këto momente të rezikshme. Topi ka përfunduar jashtë, duhet vetë knaqemi, pra të rezikojnë. Është edhe një teren i cili nuk lejon të bësh veprime, nuk të kthehen veprime të pakëndshme për skuadrën. Gjithsesi është një top që kthehet pas nga kapiteni Gega për portierin e tij Shumeli, me këmbën krahun e majtë drejt për drejtë në rivonje anësore. Pra është një rivonje anësore që do kryhet nga Staka, kanela me numër 4. Pra bëhet gati për dy zvendësime. Skuadra e 8-a dhe 9-a futen për, pra është Koroveshi.
dhe Delta Nele me numër 17-21. 17-21. Pra është Liveza dhe Pepa, që kanë lënë shkutur Koroveshi, ka një 2 zëvëndësime për skuadrën e naftëtarit, pak naqur me këtë rezultat. La Boshta, autori golit për Livorë, një rivonë jansore për ekipin e naftëtarit, protestat pa nevojshme nga Vora, nuk fitojnë që një rivonje që nuk është kryer akoma. Ka shqetësimin e Gjemalet, lojtari i naftëtarit, një rivonje ansore që fitojnë, i bëjnë që skuadra i naftëtarit fitoj metra, por jo gola, 2-0 dhe heq Vora, është një sulmi bukur ka Hunë Majt, ka punë me mbrojtësin e ishte Karaj, panele me numër 24, është një rivonje ansore e cila nuk është kryer akoma, kërkojnë dalin për para lojtarët e ti skuadrës, ka punë me Karajn, lojtari i naftëtarit, top tokas i bukur, gjithë dhe zonës, top që për fatin e mirë përfundon disa metra në krahun e djatë sulmit të naftëtarit, në krahun e majtë portës mbrojtur nga portieri Arber Jata. Nis tashmë minuta 61 e takimit këtu në stadiumin Bashkim Sulejmani të Kuçovës. Vora u heq 2-0. Gold Maganit minutën e 19 dhe të Gjemalet minutën e 58. Era Boshtës në falin minutën e 58. Është ndroje, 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 ndroje. 23 është Mela me numër 8, Koroveshi, top në hyrje. Del Hush për një moment një lojtari Vorës, kontrollon me qetësi portieri Jata. Një moment na bënd të ndjemi jo mirë. Gjithsesi del për para Vora, është Bashaj, është në tjera me topin së të ndërtarët e naftëtarit, është Shkete dhe Raposhta i dëmtuar. Bashaj vazhdon të jetë në lojë, Nele me numër 5 pra me topin zotrim për skuadrën e naftëta, është top në krahun e majt, një sulm gradual çohet Bashaj. Ka dalë edhe portieri i Vorës, për fatin e mirë është një goditje e zgjuar e sulmuesit naftëtarit, por godet portierin i cili ndoshta që dalë një distancë, është dalë shumë nga porta, që ka bëri që të shpëtojmë, ndoshta mund të themi dhe për fatin e mirë dhe rastësisht, gjithsesi një rivonë një ansore për skuadrën e Vorës. Pra jemi në minutën e 63 të takimit, ky moment i vështirë pra në portën e Vorës. Janë lojtarët e Vorës vrapi me elegancë hap në krahun e djathë për stafën, këy me topin zotrim. Evonon, kërkon në një shok zbuluar, këmgull, rotullohet, vazhdon të jetë me topin zotrim, për Maganin, nuk pason si shduhet, dy lufton për sëri, pra duhet në distancat në lushta, këmgullin, lojtarët e Vorës, bëjnë presin që ka i dëdyrojnë portierin Shumeli, fanele me numër 12, pra të nxjerrë topin në rivonje ansore. Nis minuta i 64 këtu në Kuçov, ku heq Vora një rivonje ansore që do përsëritet. Sipas kryesorit takimit, Daniel Vrapi nga Tirana, janë lojtarët e Vorës me topin zotrim. Me elegancë, Sefa, Raboshta, përfiton nga këtë pasin i gabuar, hap në krahun e majtë, është Rei Lala me topin zotrim.
një top i gjatë i ti kontrollon mirë me të majtën është vrapi, njifet për të majtën e bugur si si e kontrollon topin vrapi, është Gjemalaj nuk e pason si shduhet, një lejon lojnë avantajit kërësori i takimit, janë lojtarët e naftëtarit, këmgull fanela me numër 7, Savasi, një dyrëftin më rehën e mezi pushës, është një top që Gjoni e spastron zonën, raposhta bukur për Basha, me qokë se merë Bashaj. është autori goli parë Borës i cili këmbull, por nuk ka rinë ta marri topin Artur Magani. Kontrollojë topin e dojtarët e naftëtarët, arsujetojnë ata. Është njërjet zonës, lojtari naftëtar ka punë me dy lojtarët Borës, top tokazi. Nuk largon si duhet për një moment e Ilala. Gjithsesi e humbasin të rast të mirë, një largim pa adresë i Ilala. Tjet. Janë minuta ku Vora është pak e futuar, ndërsa ekipi i naftëtarit këmbull dhe i detyruat mos pajtohet me këtë rezultat naftëtari. Kujtojnë naftëtari është në vendin e 4 me 13 pik në 6 ndeshje, ka një ndeshje më pak. Bora, kujtojmë është pushim javën e ardhshme. Raboshta, top i bukur i Raboshtës për Maganin, për sëri e këthen bukur Magani, Raboshta këndësur një bukur, vonon Raboshta kërkon të një në qëndër për Maganin, në hyrje të zonës është një pozicion në shloje, ndërkohë duket kërësori i takimit e ka vërë pozicionin në shloje, së vazhdojnë të protestojnë lëtarët e naftëtarit i dëmtuar sulmues i Vorës, me gjitha të qohet Magani. Nis me shpejtësi skuadra e naftëtarit. Topi për fanelen me numër 19, pra ishte Cariku i futur në pjesën e dytë. Vora nuk ka kryer asnjë zëvendësim deri në këtë moment, janë lojtarët e turnit. Pra është një ndërprej loja për dëmtimin e Raboshtës, nisë një top gjatë lojtari ekipit të naftëtarit. Lala për një moment mbetet për para skuadra e naftëtarit, është fanela me numër 5, autoria saj goditjet bukur Kosti, mbetet për para e naftëtarit, ka punë me Ishte Sefa. A, kokës të rem dhe kipësha, modrë. Rivën janë sore që do kryet nga Rej Lala, mbërë që ka hukë majtë. Lala, një rivën jetë la, gjatë tira, poshta bukur për Maganin, kontrolon, është vrapi. Shmangë për një moment një futbolista dhe një të dytë vrapi. Vazhdojnë tjetë me topin zotrin, një topi gjatë për Maganin. Maganin vështron, për nuk nxiton ta kontrolloj topin. Duket është i dëmtuar në atë moment rëshkiti, kur ishte vetëm për vetëm për portierin, por përfundoi në pozicion jashtë loje, me elegancë Karaj. Të moment është Stafa, rëshket, vonojnë lojtarët e Vorës në pasime. Thash është një terren që vënd e vënd është shumë i rëshkitëshëm. Është një goditje dënimi për skuadrën e Borës, kapiteni Gjoni. Një topi gjatë nga unë e majtë, Raboshta në hyrje të zonës. Ka punë me dy futbolistë, topi prekur në Borës, si pas kërësori, takimit në smeshtë të nësirë. Naftëtari.
e rifiuton top në përmi moment skuadra e Borës. Ashtë mi top i njësur me shpejtësi. Gjoni këthen pas me elegancë, me zgjuarësi për portierin. Jata, ky kërkon të fitoj sekonda të vlefshme, pra kujtojmë Vora bëhet gati për 2 zvëndësime, është Thana dhe Qato. Jep këshillat e fundit trajneri Artur Artan Mergjyshi, pra është Qato dhe Thana. Është një top që kontrollohet në këto momente nga Vrapi, ishte Raposhta, Stafa, kthehet Gjemalej. Me top parë kalon pasimi i tij i bukur. Raposhta nuk kërkon godasje me të majtën, fut bukur me elegancë. Bashaj top pozicion shumë të rejë, Bashaj nuk arrin të takuar zonën të pasimit të zgjuar të Raposhtës. Nis një kundër sulm, kishte gjitha mundësi Bashaj në pozicion të rregull, ta trefishonte rezultatin, nuk arrin. Lëvizje shumë e mirë e portierit Shumeli të naftëtarit. Vora i ka gjithë mundësi të shënojë golin e tretë në kundër sulm, sepse ekipi naftëtarit është i hedhur i gjithë në sulm. Aramagani në pozicion të rregullt, Magani, shmang për një moment, është punim në tretë. Jo. Është një dy luftim me Gjonin, vazhdon të jetë në lojë. Është po je beta se ishte penaltia, po vrap. Ora, kërë në 2 zëvëndësime. Pra, futet Thana në vëndin e Maganit. Dhe Qato. Shofin vëndin e kujt. Ishtë Stafa duket. Është Qato. Ere, kemë të lumin apo jore. Pra kryen 2 zëvëndësime, kryen dhe 1-3 ekipi i naftëtarit. Është Stefanile me numër 15. Bani e zënë vëndin e Stefanilës me numër 7. Pra topin në zotin dojtarët e naftëtarit. Kujtojmë në këtë javë janë dhe ndeshjet e tjera, Valbona, Shënkoli, Gram, Shimullani, Liria, Veleqiku, naftëtari Vora, Sofra, Sopoti, Bulqiza, Ada e ka pushim për nesër. Në gjithë ndeshjet e tjera zhvillohen është një toptonë një giga për dojësin e krahut të djarë. Është i futën pjesë me Tafanile me numër 19 Cëriku. Shmangë për një moment për mbet topin Bashaj. është Thana. Kalon topi ti për Bashaj. Për Raposhtën Bashaj. Shkakton faul. Në ta numër tjetër për të ndaluar Bashaj. Shumë shumë torë. Kujtojmë është autori i ati rastit vetëm për vetëm. I cili nuk arriti të shënoj. U bën regullim për tje i Shumeli nga fëtëtarit. Jemi në minutën e... Bravo, Boni! Është minuta e 71 e takimit, një rast një mirë përsëri për Vorën. Goditje nga distanca, përsëri Shumeli, kushton, pason në mënyrë gabuar për një moment. Dy herë ndërhyn Sefa, top gjatë. Është një ndërhyrje e zgjuar e portierit Jata, kishte shqetësimin e fanelës me numër 15 e ekipit të naftëtarit Banit, futur në pjesën e dytë. 2 zëvëndësime Vora, 3 naftëtari Jata, një rivënje gjatë topit, e merë për një moment Bashaj Vrapi, topi bukur për Raposhtën, hyrje të zonës Raposhta, është ndërhyrje mirë lojtari naftëtari, lërgonë për një moment Bashaj, konon Lala, kërkon në i shokë zbuluar Lala, këtën pas për Gjonin. Gjoni kontrolon Vrapi.
Sefa, Gjemalaj, hapën krahun e djathë Qato, i cili u fut në vend të Stafas, top në hyrje të zonës, largon mbrojtja për një moment, është Vrapi, vetëm për vetëm Vrapi, është rasti për përsëri, përsëri këmë 3-0, 3, Rabošta 3-0. Rabošta. Ashtë Rabošta, pra autori goli 3. Rabošta. Jasemin Rabošta. Ashtë një gol i merituar, por edhe një siguris për Vorën. Pamje në aftatar, i cili dhe në të momente për i gjithë shka, por nuk arriti. Vora ishte, mund të themi, vrastare në këto kundërshtu në disa raste. Ishte përsëri Basha i Thana, disa goditje topit përfundojnë e Rabošta, i cili shënon dhe golin e tretë. Kur jemi minutën e 73 të takimit, Vora 3, Naftotari 0. Njëse si janë shumë minuta në lojë plus shtesa. 3-0, kënë pas për portierin Shumeli. Top në rejtën e mezit fushës, këthejet Rabošta, nga më të mirët në fushë, autori 2 golave, Stafa top tokazi për Vrapin, edhe ky një nga më të mirët në fushë. Vora duhet të bëj kujdes edhe për lojtarët mos dëmtohen, se është një teren i rëshkitshëm, Gjoni rrezikon, kthehet pas Rei Lala edhe Bashaj, pasimet bukur të lojtarëve të naftëtarit, edhe se 3-0 ata këmbgulin. Topi është Gjoni, i largon, por vazhdojnë veten për para lojtarët e naftëtarit. Është i dëmtuar një lojtari naftëtarit, goditje dënimin, krahun e djathë sulmi tyre. Është një rezultat i pastër, kujtojmë 3 gole, pra Magani minutën e 11, Rabošta minutën e 58 dhe 73, pra 3-0. Goditje dënimi, autori i gjithmonë i këtyre goditjeve është Ardian Gega me numër 10. Po thuaj se gjithë lojtarët e Vorës në hyrje të zonës, në mbrojtje të tij rezultati. Është Gega, një krosim i bukur i tij, del edhe portieri i Vorës. Një dalje mund të themi dhe e gabuar e një gol i panevojshëm. Është minuta e 80 e takimit. Naftotari ka shënduar, pra. Pra tre vola një naftotari, një gol i psuar me një dalje gabuar, mund të themi, e portierit Java. Prandaj duhet në shënuar dhe rastet e që i paraqiten, sepse nëse nuk do të shënonin dy gole sigurie, do bëhej e vështirë. Duket naftëtari është një ekip i cili edhe në peshën e tre goleve arrin të shënoj. Nis minuta e 81, është Rabošta me topin zotrim, bukur me tak, për Bashkën e merë topin për para, dele dhe portieri Shumeli. E kom një shok zbuluar, nis një top me shpejtësi, gjysëm fushën e Vorës. Del huq për një moment një lojtari Vorës. Një faul, goditje dënimi në hyrjet zonës. Pra,
Ishtë një rast i vështirë tani. Niset 82-ta këtu në stadiumin e Kuçovës. Duket pra ajo dalje gabuar, një goditje dënimi, urojmë që urojmë që të mos ndodhë ndonjë që të na e rrezikoj këtë rezultat pastër. Është një mur prej 4 futbolistësh. Shumë lojtar të naftëtarit, tre prej tyre marrin pjesë në këtë, ndoshta është në një skem. Kontrollon distancën kryesori i takimit. Pra nis minuta e 83 e takimit, goditje e dënimit akoma nuk është krye. Pra janë 5 futbolist Vorës në mur. Akoma nuk ka goditur lojtari i naftëtarit. Pra Vora 3, naftëtari 1, Merhov, godet. Ka shumë mua. Lojtarët e Vorës në këto momente 3-2 rezultati, goli bukur në goditje dënimi, janë 2 golet bukur. Raboshta 2 lufton Bashaj, është Karaj që lagon drejt për drejtin Livoni Ansore, merë zemër skuadre në këtëtarit. Pra 3-2 në këto momente, është minuta nis e 86-ta këtu në Kuçov. Topat gjata një për Gjoni, largon një top pa adres, nuk arrin të kontrolloj vrapi. Mbeten me topin zotrim lojtarët e naftëtarit, këtën pas për kontra arsyetoj. Nis në top në kahën e djatë sullu, ka shqecimin e raboshtës, në top i gjatë. Dy lufton rëshket Gjoni për një moment. Edhe një, bravo! Ligët zonës. Këndërsim të një Vorës. Ka gjitha mundësit azet pa pregatitur mbrojtjen. Raboshta. Raboshta. Portierin e vetë shkua lojtari naftëtarit. Janë me topin në zotrim. Pra, rrezikojnë gjithçka. Lojtarët e Vorës, bëjnë vetë. Janë lojtarët e naftëtarit, në shpanela me numër 11. Në humbet topin Thana. Thana është të falë të goditje të një një është sejfa në të momente. Jo Thana, i cili është panele me numër 18, është një goditje të njimi. Është minuta e 87, Gjoni. Kapiteni Gjoni do të kryej këtë rivënje topit në lojt. Në top për Raboshtën, kontrollon me qetësi për një moment Raboshtën, shmang një futbolist. Ja marrin topin lojtarët e naftëtarët, në vete të përpare. Ishtë të shpiu! Del Guqë, një lojtari Vorës, largon Gjoni, Raboshta i vetën. Vetën për para lojtarët e naftëtarit në vefin e mezit fushës. Në krahun e majtë. Ja, merë të kopin Gjemalaj të momente. Një top pa adres, duke për një moment është vrapi, shmang një futbolist vrapi, në ditje dënimi, është një ndërhyrje e gabuar. Është shumë teknika këto një verë. Është një karton i verë, pra. Jep primarje skuadrës e qorjet puar në to sekondat e fundit. Pra, kujtojmë rezultatin. Minuta e 88 e takimit. Naftëtari 2, Vora 3.
ndodhin të gjitha në këtë ndeshje të rëndësishme. Vrapi, kujtojmë nisme Maganin në minutën e 11. Dy fishon në rabosht në goditje të Nini, tre fishon në minutën e 73. Dukej sikur gjithçka kishte mbaruar në rezultat. Ai minuta ti 4. Dukej. Një goditje tokazi. Një sun i borës në kahun e pjatë. Topi bukën shtyl dytë. Del kushtonë për të të kërëmojë për të rezikuar. Partieri, portieri Shumeli. Në tarpin aftëtarit në kërëmojë. Zotrinë në topë në kahun e pjatë sulmit ka punë me Rej Lalën. Betet në kontrolën e topit lojtarët e naftëtarit të hartuar, është një rikon një ansore për ekipin e Borës. Pra ka një njësë dhe minuta e fundit e takimit kënë në stadionin e qytetit naftëtarit, pra Bora, tre naftëtarit, dyre i lada në topit qatë, është top që ka përmëruar. Jashtë dhjetë ansore, dhjetë me shpejtësinë e lojtarët e është një rojë ansore që më të shkëllu nga laga duhej të përsërite nëse topi përfundon në jashtë direkt është Raboshta nuk arrin të kontroloj një top i gjatë të momente i Gjemale nuk e kontroloj Bashaj gjithësësi naftëtari këngull është Gjoni me kokë Rej Lala bravo. Vazhdon loj topi është një top pa drejt. Kjetë, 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 kjetë. Gjemale, këngull Bashaj, është Lala, i dhurën të rivënje ansore. Është minuta e parë, po mbyllit pra panele me numër 5, Kosti. është një top i laguar nga kapiteni Gjoni, mbetet. Naftëtari me topë në zotrim. Kërkon të fusin top në hyrë i zonës, ja del për një moment. Largon Karaj, Raboshta. Raboshta e në betë topin. Naftëtari mbetet për para 20 minuta e 2 shtes, top në hyrë i zonës. Largon kapiteni Gjoni, mbetet për para naftëtari. Një sulë në krahun e majtë. Momente rotullohet e shmangë për një moment lojtari në Borës, pasoj i të lushton Gjoni, është topi larguar nga Rej Lala. Thana e presingit i betet për para në aftëtari, kapiteni, top tokazi, gjithësësi janë ata me topin zëtrim, top në hyrjet zonës, Gjoni, Bashaj, i dhuron të top kapiteni Djega mbetet për para pra naftëtari është Sefa e mera i Sefa, Sefa i vetë Sefa, nuk pason Sefa edhe Raboshta është një kategori e tyre të mos merren vesh sekonda të cilët i kishin gjithë mundësinë për të mos përfunduar në pozicion jashtë loje. Gjithsesi është një goditje dënimi, është e treta minutë shtesë. Vrapi në dim mbrojtjes. Fanela me numër 10 rivon ansore. Janë minuta emocionuese këtu në stadiumin e qytetit Kuçovës. Një top tokazi nuk kalon, largon Patres. Viton Gjemalaj, mund të kontrollojnë dhe të mbyllin rezultatin. Janë gjithë në sulm lojtarët e naftëtarit. Bëhet gati dhe zëvendësimi tjetër për Vorën është Shani, panela me numër 5. Rivënja kryhet. Është Stafa largon për një... Jo. Raboshte shqetson në të momente. Gjoni është një kundërsulmi i Vorës. Del Guq nuk është i vëmendshëm. Raboshta një jashtë lojë.
vazhdon nuk kryhet zëvendësimi, vazhdon mbetet përpara naftëtari. Është Rei Lala, largon një top nga hona e majt. Është Rabosta, arrin ta kontrolloj. Fiton të goditje dënimi, fumarje për skuadrën e Vorës. Kryhet zëvendësimi, Basha i bëhet gati. Pra është fanela me numër 5. Kryhet zëvendësimi. Është Shani, fanela me numër 5 i do të futet për Vorën. Del Bashaj. Nis minuta e fundit këtu në Kuçov, Vora 3, Naftëtari 2. Kryhet zëvendësimi, pra Bashaj lë vendin Shanit. Është një goditje dënimi. Kapiteni Gjoni Merhov. Dhe 30 sekonda. Një top i gjatë i Gjonit. Rabosta është ai në topin zotrin. Kërkon fitoj sekonda. Pozicioni është loje, hapishme si në të fundosh në pozicioni është loje. Me një top aq aq të gjatë. Gjithse si largon për një moment me kohë. Ishte edhe 10 sekonda. 9, 8, 7, 6, rivën janë sore. 3, 2, 1, ka përfunduar dhe minutat shtes, pra. Lagon me kokë. Për një moment, është Gjemalej, kam përfunduar dhe koha e rregullt, pra Gjemalej. Një topër staf, është Sefa, ka dalë në portier, dhe gol. Ka përfunduar këtu në Kuçovë, pra Vora 3, Naftëtari 2. Kujtojmë, ishte një ndeshje shumë e vështirë, mbas atij rezultati 3-0, Vora rrezikon gjithçka. Gjithsesi ishte një ndeshje e mrekullueshme, 3 pikë plus për Vorën, javën tjetër e kemi pushim. Pra mbyllim këtë transmetim nga qyteti Kuçovës, Vora 3, Naftëtari 2. Mirupafshim takimin e dashur. Bravo Daje!